Mirë, jemi rikthyer në studion ton. Para pak muajsh në këtë tryezë kemi dhënë zë në fakt një projekti ambicioz i cili na u duk mjaft interesant. Rivendosja e traditës artizanale i zhvilluar nga Fondacioni Jocelyn Rogozhin, një program i cili në fakt u organizua sigurisht nga EU for Culture, financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga UNOPS Albania në partneritet me Ministrinë e Kulturës. Tani më ka arritur të përçojë tek nxënësit pjesë nga kultura dhe tradita jon shqiptare. Në përmjet rreth 50 takimeve të kryera në shkollat e tyre. Por i vetëm kaq, pasi në Rogozhin, për shembull, kemi këndet e traditës të cilat kanë nisur më në fund të funksionojnë. Por si ka shkuar deri tani, sa është përqafuar nga nxënësit të cilët kanë qenë, po themi, target grupi kryesor i këtij projekti dhe a janë ndërmarrë hapat e nevojshëm për ta bërë traditën të prekshme edhe për të rinjt. Për këtë arsye kemi të ftuar në studio dy nxënëse, Anja Balliu dhe Era Balliu. Përshëndetje, mirëseerdhë. Kënaqësi që të kemi. Pse keni mbiemër një lloj? Jemi kushërira. Ah, jo motra. Jo, jo. Okej, kuptova. Dhe kemi edhe drejtorin ekzekutiv të Fondacionit Jocelyn Saimir Bakalli. Përshëndetje Saimir, mirëseerdhë sërish. Faleminderit. Ja dole, domethënë, të marrësh kalamaj tinejra dhe ti vësh të merren me artizanat. Duhet të kesh një durim të madh në botën e teknologjisë, sigurisht kam përshtypje. Në vërtet, shumë e vërtet. Po kur shikon të rinj që janë të motivuar dhe aq më shumë që të shkëputen nga teknologjia, ti jep akoma dhe më shumë forcë dhe pasion që ti motivosh për t'u angazhuar dhe në fakt ti e preke pak më parë Fedora, ne kemi zhvilluar këto takimet e drejtë për drejta në çdo cep të Rogozhinës, në zonë rurale dhe jo rurale, dhe të rinjt kanë patur motivin për t'u angazhuar. Sigurisht neve kemi informuar në mënyrë të drejtë për drejtë rreth 1200 të rinjt, konkretisht 1164 dhe 300 prej tyre tashmë janë përfshirë në 11 shkolla që të punojnë, sepse sigurisht ti ke për detyrë ta informosh, ta ndërgjegjësosh. Pastaj është dëshira e gjithë së cilit që të mund të angazhohet në këto klube, i themi. Bravo. Çfarë do të thotë që të punosh në një domethënë, pasi kanë mësuar çfarë pune bëjnë artizanat e shfrytëzojnë këtë dije që kanë marrë në një biznes të shkollës apo në një formë të çfarë ndodh? Në fakt neve në muajin maj realizuam dhe panajirin me 11 shkollat, ku nxënësit prezantuan punimet e tyre nga më të ndryshmet. Disa prej tyre u shitën, sepse ishin punime shumë të bukura, punime prej guri, punime prej druri, punimet e dorës, sepse sigurisht çdo nxënës ka aftësitë e tij. Kështu që kjo është edhe një shtys që shkolla ta vazhdoi këtë iniciativë, sepse në fund të ditës përkthehen disa të ardhura monetare që i shkojnë përsëri shkollës dhe shkolla ka mundësi ta vazhdoi, sepse neve në kuadër të këtij programit i ofruam falat çdo gjë, bazën materiale, pajisjet, aspektin teorik nga artizanet tona dhe sigurisht shkolla më pas e vazhdon. Rratë të parë, Fjodora, duhet falinderuar, sepse mbaj më ndë vjetë kërë erdi me zonjë Natasha. Po, a ka qenë vërtet shumë karizmatike, po, edhe të është më duket më jep atë përshtypjen si një misionar, sa herë që rikthehet në mision, që bën gjatë gjithë kohës vetëm gjëra të mira. Dhe me të rinjt, dhe me të vjetrit, dhe gjatë gjithë kohës shtyn drejt kreativit, dhe më thënë lum zona që e ka, kam përshtypjen që është e çuditshme. Tu nga ne po mundohemi të ikim sa më shumë kësaj gjës, që themi të vërtetën. Unë personalisht kam dirigjuar një projekt në shkollat e mesme për digital creator, për krijues të ri digital. Dhe nga krau tjetër, më vjen mirë që kolegu i rikthehet një drejtimi komplet tjetër. Dhe të dyja bashkë janë shumë bukura, nëse bëhen bashkë, do ishte perfekte, që ta ndihmonin njëra tjetrën, sepse dhe kjo ka shumë nevojë për ta anën digjitale dhe për ta promovuar. Është vërtet. Zona që ka zgjedhur, kam përshtypjen që nuk e ka dhe aq vështirë që gjej njerëz që merren me këto punë, sepse mos e kanë kulturë nga familja, jema, ja trashëgon bijës, edhe kështu me radhë. Më vjen shumë mirë dhe përgëzoj sinqerisht për vlerat që i jep atij komuniteti. Kush ishte iniciatori i idez, domethënë kush e krijoi këtë projekt? Nga ku lindi? Në fakt projekti u zhvillua në kuadër të këtij programi të madh EU for Culture, i cili bazohet në qytetet që u prekën nga tërmeti i 12 i nëntorit 2019. Dhe Rogozhina ishte një ndër qytetet, kështu që neve zgjodhëm qytetin e Rogozhinës, duke qenë edhe më pak i pa favorizuar nga vendosja, nga organizatat.
Kështu që neve morëm këtë iniciativë, duke qenë se tradita ime artizanale si përmarje sociale funksionon, gjithë ekspertizën të mund t'ja transmetonim brezit të ri. Shkojmë pak te vajzat. Era, Anja, ju keni punuar më përpara apo ishte një prezantim kështu totalisht fringo nëpërmjet këtij projekti? Pra mamat ju kishin mësuar ndonjë apo gjyshet apo? Atëherë, personalisht për mua ishte diçka e re. Por gjithmonë kam pasur dëshirë që të merja pjesë në lidhje me gjërat që kishin bënë me kulturën e vendit tim. Dhe kur erdhën Sajmiri bashkë me zonjat artizanale, pra, erdhën të shkolla dhe më pëlqeu si ide dhe u bëra pjesë e grupit që krijuam. Po në familjen tënde dikush që ishte marrë me qëndisë me gjyshja, po. E kishte po, si gjë. E kishte si gjë. E cili ishte punimi yt? Më fal. Punimi ne këtu, jo. Jo, nuk është këtu, sepse unë kam bërë një biciklet, që ja dhurova ministres, bëra muzhaqit, edhe kështu, këtë kisha bërë. Po ti, me këtë pjesën e artizanatit, patë ndo një? Unë ne kam hasëm për para, sepse gjyshja ime, bashkë me mamin, janë shumë të apasionuar pas punimeve të dorës, dhe mos gjyshja, ku unë isha e vogël, më merrte gjithmonë dhe do të më mësonte me shtiza, me grep, edhe mame, gjithashtu, e ka shumë qep këto punimet e dorës. Ishte diçka e bukur kur e dëgjuam nga Sajmiri, sepse unë e kisha asur për para, por ta zhvillom në shkollë bashkë me shokët dhe shoqet, ishte diçka më ndryshe. Ju në çfarë klase jeni? Në vitin 10. Klasë 11. Okej, okay, jeni të dyja në një klasë. Po, po. Shumë mirë. Aty te klasa juaj besoj ju dolët më të talentuarat, ë? Po, nga punimet. Po. Qeni këtu se dikur e kishim për detyrë, në fakt fillonim që të vogla që ndisnim se bënim gati pajën, që shkonim te burri tani e bëjmë totalisht për qef, nuk ka rëndësi fare kjo pjesë. Megjithatë të shkojmë pak tek çësia sociale që ka ky lloj projekti në vetvete. Pse është i rëndësishëm për të rinjt që t'jenë ka ishtë lidur me traditën, kur të ke fundit, si që dhe e thamë pak më parë teknologjia, për në e bën jetën më të thjeshtë. Në fakt, për hirtë vërtetës, duke qenë se sot brezi i ri është i ekspozuar teknologjia, dhe sigurisht vlerat kulturore të traditës po veniten, kështu që neve e vlerësum si shumë të rëndësishme që këte ekspertisë që neve kemi, këte pikë të fortë që kemi, t'ja transmetojnë brezit të ri dhe prandaj ftesa ishte me dëshirë. Jo imponuar as nga shkolla, as nga ne, as nga prindri. Kështu që kur ti shikon që të rit janë të motivuar, janë të përkushtuar, jep akoma dhe më shumë nga vetja. A patë surpriza nga këtë rinë në qasjen që patën, do me thënë nga vepra që arritën të krijonin, nga talenti, nga... Një djalë i ri faktikisht kishte bërë hartën e Shqipërisë dhe hartën e Kosovës me gur. Dhe harta e Kosovës u ble nga ministra Bora Muzhaqi, harta e Shqipërisë u ble nga kryetari i bashkisë dhe unë e shikoja dhe nuk e besoja që një djalë 12 vjeç ta kishte bërë në atë perfeksion dhe te gurët kishte skalitur emrat të qyteteve kryesore. Një vepër arti e mirëfill. Pra talenti në artizanat, do me thënë, ka eksistore e tek bletëve. Bicikleta që bëri Anja, ministre ka thënë tavolin dhe çdo foto, pasqyrohet tamam një vepër për arti. Do me thënë, janë punime të bëra me shumë dashuri, me shumë kreativitet, unikale, dhe japin vlerë çdo lloj ambienti. Çfarë atmosfere solli për ju kjo projekti? Do më thënë, në rinjit më hërë dvona, më bërnit të gjenja shkollës... Ishte diçka që zhvillonin pas mësimit, pra. Ishim këto grupet që ishim bledhur në nxënësit e interesuar, ma dje në kanë sjell edhe një të zja, të shkolla, ku aty kemi bërë një qëllim vogël, por si fillim e 25 shkurt, ne kemi bërë një vizit në qytetin e Elbasanit, tek punishtja. Aty zonjat na mësuan se si ne të punonim te zgjapra, edhe këtë më pas e kemi zhvilluar te këto orët pas mësimit në nxënësit vullnetarisht, pra, që kishim dëshirë, morëm pjesë. Dhe shumë kohë realizoje bicikleta? Jo, pak. Nuk ishte shumë e vështirë, sepse ka përdorur thjesht fjeleshi, ngjyrë të kuqe, le të themi, ose roze errët më saktë, edhe një bëqell. Nuk ishte është një... tel e bërë? Si piktura, apo është qëndisur, apo është instalacion? Është, po, është 3D. Aha, 3D. Është zbukurim, pra. Po. Edhe kam, si që a thash, me fjet e leshit, edhe me fletat e formatit A4, i kam bledhur në këtë lloj mënyre, tup, që të forcohet, po, ja, që të forcohet, baza. Po, duket sikur është një bazë për hekur, apo një material i fort, por që jo, është letër. Se kemi vendosur që për këti projekti ne të bëjmë edhe gjërat riciklushme, pra,
artizanat do të thot të bësh ato gjëra që ne kemi në mendje në mënyrë tradicionale. Te zgja, qëndisje, pra pse është zbërthyer në shumë elemente të tjerë, sepse jo domosdoshmërisht instalacioni mund të quhet artizanat, më shpjego pak këtë pjesë. Kjo ka patur qëllimin e vetëm të nxisi kreativitetin e të rinjve dhe të ruajmë mjedisin. Mos e dëmtojmë mjedisin, kështu që të rinjt janë ftuar që rrobat e vjetra të mund të riciklojnë duke bërë të zgjat, duke bërë çanta, ato xhinkset e vjetra, shapka, domethënë nga një gjë që ti nuk e përdor më, sigurisht që mund ta hedhësh dhe ajo do ta dëmtojë mjedisin, po ti e vën në ripërdorim dhe ke mundësi të sjellësh diçka unikale në duart e tua. Zakonisht, Fjodora, kur krijon këto bashkime dhe idet për plasën, gjithmonë ka vënd për dalë perla të reja, le të themi. Ajo që do doja të pyesja, e kam me vajzat, kjo fryma që ju erdi... Kujdesni. Po, tani. ju ndihmon që të shtyni... Bërni diçka më shumë bashkë, do më propozoni ca gjëra të reja. Ta pse jo mos shkëputet ky bashkëpunimi kaq i mirë që është krijuar me 1164 rritha. Do të shtyni gjët tuaja pak më shumë. Na ndihmon se siç e thash, na bën të mundur që mos fokusohemi shumë në internet, por të mësojmë për traditat e vendit ton, mësojmë se nga i kemi rënjët, se Shqipëria ka një kulturë shumë të pasur edhe të bukur. Pse ta humbim? Po edhe nga ani me blenë kjo, mësosh për traditën shqiptarë është blenë më vete, gjithse kushi duhet të di, sepse është identiteti që neve në karakterizohet. Si është ndë nga zona juaj, qëfar është tipike, tradicionale, qëfar bëjnë nënat, gjyshet, punë me grepë? Ka shumë, puna me grepë, po. Jam papuqët që neve kemi tradicionale të zonës sonë. Në shpitë të gjitha lojeve, e që dimri mund të jeti ftohtë dhe janë përpjekur gjithmonë që fmi. Kemi edhe qendrot, edhe qendrën nga zona jonë të bëshëm. Nuk i ka nequr në shpinë, jo, vazhdojnë i përdorini. Madje nëse do hysh në shpinë tonë, do të shikosh që edhe në divan do të gjesh një qendro, sepse kemi shumë trashëguar edhe nga brezat më përpara. Gjyshet tonë, për shembull, e kanë pasur të traditën e të zjatë, pavarësisht se tani ka humbur. Janë të ralla ato zona që ruajnë traditën e të zjahut, edhe kurse mirë erdhën në shkollën tonë, të kishen të zjahë ishte diçka e mrekullueshme me veçantë, sepse ndihesh shumë mirë. Patur pothuajse çdo shtëpi dhe ne kemi patur në shtëpinë tonë, po. Po ne patëm atë që kishim edhe në shkollë. Tani ka humbur pak kjo, 11 shkollë. Por ato zona që ruajnë këtë traditë është shumë mirë. Janë të veçantë për mendimin tim që e kanë ruajtur këtë traditë. Tani juve duke ju parë gocat reja dhe shumë të pasionuara, ti përmendet çendër. Kur i mendoni, kur i shikoni, kur i prekni me dorë, a ju vetë pak mendja më larg se ka ish tipit tek dizajni, tek moda, tek e shikoni këtë gjën si një qasje? Po, është shumë bukur që ta lidhësh modernën me traditat për shembull. Do dali diçka shumë e bukur. Edhe bëjmë punë. Cili ka qenë punimi më fashionistat? Tani për mendimin tim është ajo me ruza. Vaza. Po, vaza, ja. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Është diçka shumë e veçantë, po është pak e vështirë për të punuar. Kush e ka bërë atë? Është një shoqë nga klasa jonë, edhe ka punuar. Kemi edhe shumë punime të tjera. Punime të tjera, por janë disponible. Poshtë kemi ndosur një dy arushe, të cilët janë në një kosh. Pra jemi përpjekur të vëmë këtu dikush ka bërë emrin e shkollës të shëndisur, që është vërtet diçka shumë e bukur. Po ju vetë të ardhmen si e shihni, me çfarë do merreni kur të, po themi, për çfarë do të vazhdoni studimet, si çfarë dëshirash keni? Për sa i përket studimeve, nuk është se lidhen shumë me këtë pjesën e traditës. Thjesht kjo është diçka po personale, është po personale imja. Por më pëlqen këto degët e inxhinierisë. Po ty? Unë jam pak e pavendosur, nuk është se kam vendosur kur jam, po jam ndërjet, por përsa i përket këtyre punimeve artizanale, unë do konsideroj si një hobi timen, ose diçka për të kaluar kohën, për ta bërë pak më të veçantë, më me vlera, që edhe unë të ruaj traditën që më kam mësuar gjyshja dhe mamim, nuk duaj që ta humbas kur. Edhe në brezat që do të bin, duaj që ta trashgoj, t'ja lë atyre, po t'ja përqoj, nuk duaj që të humbasin. A ka disa gjëra që duhet të ndryshojnë në rutinën tuaj të ditës, do më të mështujim këtyre planeve, afat gjatë, ose projekteve të mdhaja? Ka diçka të cilët ju tani publikisht nga Radio Televizioni Shqiptarë, doni që ta thoni që duhet ndryshuar aty ku ju jeni, në realitetin ku ju jetoni, për ditë?
të ndryshosh. Fatikisht... Sa dhe kjo është një formë që po, ndryshon diçka, po, le të them. Te kjo do ndalesh. Sepse ne tani po flas për veten tonë, pra adoleshentët të jemi pa të fokusuar mirë tek mësimet, se si të gjithë nxënësit, po tek interneti jemi shumë dhënë. Madje pjesa më të madhe të kohës mund ta harxojmë aty, le të them, një pjesë shumë mirë të kohës. Ndërsa kjo për mendimin tim është një qetësim. Relaksohesh edhe kur e bën, edhe ndihesh krenar me veten tënde, sepse ti ke bërë një punim nga duart e tua, edhe diçka veçantë. Jo vetëm një foto profili. Sa i mirë. Unë në fakt ti më bën mend kur jemi bërë intervistën e parë isha skeptike tani të merrje kalamajt, fëmijët, se ndoshta e u shpreha gabim, të merren me artizanat. Tani hajde po okay, është një projekt. Edhe do ta çoj këtë projektin deri në fund. Tani nuk më mori mendja që vërtet do të mbaroje dhe do të më sillni edhe në studio. E deri tek zonjat e artizane isha okay. Po kjo sfida, domethënë, nuk mund të kthehej që lehtë. Si ishin në fakt 50 takime kjo punë? Kishte sfida. Duke qenë mbaruan kështu fat? Kishte sfidat e saj sepse disa trenj për shembull nuk donin që të përfshiheshin, nuk e shikoshin me interes. Pavarësisht, dhe më thënë, të gjithë perspektivës që neve i jepnim të rinjve që, okej, ti mund të angazhohesh dhe kjo mund të jetë një mundësi e mirë për ty dhe familjen tënde, sepse të ardhurat do shkojnë po tek ty, po tek familja jote, dhe më thënë, mund të zhvillosh si profesion, sepse sot të rinjt janë të pavendosur për karrierën e tyre, çfarë karriere do zhvillojnë, kështu që sot artizanati ka të ardhme, mjafton dishta marketosh, dish të punosh bukur dhe mund të nxjerrësh të ardhurat shumë të mira. Kështu që ku ka më mirë se të marrësh një profesion i cili të ofrohet falas nga një ekspertizë që të vjen në shkollë dhe aq më tepër pastaj ta zhvillosh në hapat e tjera. Kjo ishte dëshira jonë që ti orientonin të rit drejt artizanatit. Besoj se kanë qenë më shumë femra dhe goca që kanë marrë pjesë sa më shumë. Mund të themi që femrat, po edhe meshkujt ato që ishin me të vërtet talente. Djali që unë dava 12 vjeçari ishte me të vërtet talent i lindur dhe dilte me nënën e tij në kohën e lirë, nëna merreshe me punët e bujqësisë, ai fillonte dhe merreshe me gurët dhe i bënte, domethënë tamam një shfrytëzim kohën në mënyrë efektive. Sa më produktiv. Nga si strukturë janë goxhat organizuar, le të themi fillore. Nuk i mungon asnjë gjë, kanë njerëz që shkruajnë projektin, kanë njerëz që zbatojnë, sa i miri po ashtu në çdo shkollë që rinë dhe gjende për këto. Tani kam përshtypjen që i mungon kjo faza që ti bën të dyja bashkë të rinë me të vjetrit. Duhet të zhvilloni pak aftësitë tuaja që këto gjëra mos i tregoni vetëm nëpërmjet nesh, po të filloni t'i tregoni edhe nëpërmjet kanaleve tuaja, e kupton? Digitale, të, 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 të forconi pak dhe këtë që ti bëni këto të dyja bashkë. Është shumë e rëndësishme, sepse nëse ti arrin dhe kryon një ekip që i ke të gjitha gjasat për pozitive për ta bërë këtë gjën. Dhe ky ekip i të rinjve ndihmon prindrit që vajza tha apo ku e diun pjesën tjetër që din të bëjnë këto qendrot apo disa gjëra që kroshet kanë çmime santa mund ta di shumë mirë se unë shumë të larta në tregun e biznesit. Atëherë do ishte një vi perfekte, një mes me art. Rikthehemi te gocat. Çfarë do doni të bëni një gjë ju vetë për zonën tuaj? Në sensin, nëse ju do ishit sa i miri në një rast, çfarë do zgjidhni që të bëni? Ku do godisni me një gjë që mendoni që gjithë të rinjt apo shokët apo shoqit do t'ju bashkohen në një nisë? Në argëtim, investim. Po, kishte një kënd ku gjithë ta të rinjt të mblidheshin me njëri tjetrin edhe të zhvillonin për shembull kurse të ndryshme në lidhje me lëndët e ndryshme ku ato shikonin veten që kishin mangësi për shembull ose me këto punët e tjera vullnetare që edhe ndihmojnë vendin, edhe ato aktivizohen dhe nuk harxojnë shumë kohë në internet. Mendoj te kjo pjesë. Interneti është bërë. Po. Duhet të them pak, këtë momenti i parë, ky është një projekt pilot që nisi me Orogozhinën. Tani që u realizua, domethënë në çfarë faze jemi? Do të vazhdojë ka diçka që ne jemi në fazën që e mbyllim tashmë iniciativën. Gjithë ownershipin është tek shkollat, ato do ta vazhdojnë vetë këtë gjë, do t'i marketojnë vetë të faqet e tyre të Facebookut, të Instagramit. Tek neve e kanë derën hapur për të sjellur produktet që mund t'i marketojmë në rrjetet tona sociale, tradita ime artizanale, si te dyqani, ashtu edhe online.
Dhe pse jo, çdo donator, çdo ministri që do ta çoj për tek të gjë, neve jemi të hapur për çdo lloj bashkëpunimi, për të mbështetur, kështu që. Sepse për të vërtetës ne nuk kemi artizanë për shkolla. Kështu që ministria ne s'e kemi për të patur. Në një megjithëse, si sa ministria e ka vënë si ministria e ka vënë si domosdoshmëri, domethënë futjen e artit të zejave, por që ushtrohet nga mësues, të cilët thjesht janë në mënyrë autodidakte për të dhënë pamjetet e dhura të punës, sepse jo artizan të vërtet. Si e mëri të pjesën artizanëve në Shqipëri, kanë mbetur, sepse duket sikur ja, kjo vështirësia për të përqyre se e bëjnë, por zgjedhin të bëjnë inxhinierin në jetën e tyre, pra mund të këta nisin me artizanate, por nuk e shohin si qasje në biznes. Do t'i rikthehen, pra. Nuk kanë kushtuar çdo gjë që është shumë vonë, sepse artizanët që neve kemi janë të moshuar, janë mbi 50-at. Kështu që nëse kjo gjë nuk trashëgohet për një periudhë shumë të shkurtër, ne do kemi artizanë në Shqipëri dhe do humbim çdo lloj vlere kulturore që e kemi. Juve po thoni që nëse nuk kalon kjo gjë tek brez, atëherë sa më shpejt do humbi. Po sigurisht. Për ka shkolla të cilat do besoj që do ta trashëgojnë qofë arsye biznesi ose nuk do vdesin të zgjall, kam vështirë. Asuna e dorës, besoj, as grepi. Po, to janë gjëra që jemi duke folur për nënat tona, të cilat janë gjithë mbi 50. Okay. Dhe nëse neve nuk e trashëgojmë tek brezëri, të paktën ta bëjmë për hobi, atëherë sigurisht do humbasi. Po juve, Samir, në këtë iniciativën tuaj që keni kaq vite që hegemoni, le të themi, ka ndonjëri që nga jashtë që ju shkruan që do të kontribuojë apo do a bëni thirrje, domethënë, okay, ne Fjodora ajo ka dhënë mundësinë gjithmonë, keni qenë dhe vjet, do jeni prap kam mbështypjen dhe vitin tjetër. Ja shpresoj tani se vit për vit vetëm ne dikush duhet t'i japi. Base nuk është mjaftueshëm kjo, që ne bëjmë sado që bëjmë shumë dashuri. A ka ndonjë njerëz që qaset nga këto të emigracionit, se patriotëm dhe jemi shumë në për jetë sociale, po kur vjen puna për të bërë akte... Është për të ardhur keq në fakt se nuk është se ofrohen ose mbështesin, pavarësisht se neve i prezentojmë kauzën tonë, dhe kjo është për të ardhur akoma dhe më tepër keq, domethënë. Kur ti shikon njerëz që kanë të ardhur, që mund ta blejnë diçka artizanale, mbështesin një njeri në nevojë, nuk e bëjnë. Është për të ardhur keq dhe kërkojnë, ndonjëherë unë vijem në Seder dhe ta kam falur këtë produktin, mjafton që ti të ruash traditën, lëre vlerën monetare, po thjesht merre si vlerë dhe as faleminderit ndonjëherë nuk na kanë thënë. Dhe kjo të vërtet akoma dhe më shumë. Është vështirë. Megjithatë, rrugën që ti ke nisur falënderimi është monedha më e vogël kam vështirë. Ne kemi familjet tona për shumë shëmbujëm, jo më larg mamaja e Anajtit është njëri i cili punon jashtëzakonisht shumë me qëndisjen dhe me grepin dhe ka arritur në perfeksion gati befasues, po kjo është me njëri pastaj, e kupton edhe është edhe shumë personali qasja. Duhet, ne shqiptarët kemi... Ne shqiptarët kemi një gjë që ne gjithmonë duat bëjmë atë që neve kërkojmë të bëjmë. Nga krau tjetër, bota funksionon pak në ndryshë, studion pak tregu, në kupton, ku janë kërkesat, atër qëfar bën këtë që po bën Sajmiri sot, duke i përshtatur kërkesave të një tregu. Që do të thotë, nëse tregu kërkon më shumë këtë lloj gjëje, okay, le ta ruajmë artizanale në ato që tregu kërkon, sepse do zgjasim më shumë dhe nuk do vdesi, ajo që ti the pak më parë. Nuk do rrezikojmë nga kjo gjë. Nëse produkte kineze, unë si shtet nuk duhet të lejoj produkte kineze artizanale në Shqipëri. Kjo duhet të jetë një must që ndogan. Pse thotë çeleshe kineze? Pse nuk kemi ne artizan që bëjnë çeleshe pafund? Në tjetë lirë, në tjetë bukur. Sepse prodhon me kosto më të lirë. Dhe nuk mund ta përjashtosh konsumatorin nga drejta për të blerë në një treg më të lirë. Kështu që vendosim ca rregulla. Po mos e shesim për produkt autentik shqiptar. Jo, atë kjo është gjë tjetër pastaj. Ktu rrim te sa made in Albania. Po, ktu rrim te kjo që Samir, sinqerisht unë vlerësoj shumë që vjen në Radio Televizion për të disatën herë me këtë lloj projektesh. Personalisht mund t'ja komplet kontributin tim për ato aftësi që unë kam sari që të nevojitem, po vetë ofrohem unë i pari. Për kurdo që të kesh kohë, numrin e ke, se ke pasur dhe vjetë, se dhe unë vazhdoj të kemë atë. Që të promovojmë artizanat. Pa tjetër që po, nëse do të duhem, do gjej ato ditët e mija, një javë, 10 ditë, kurdo që do kesh nevojën, dhe të leta pleqërojmë një qikë më mirë këtë punë që t'i bëjmë bashkë këto dy gjërat,
edhe kam përshtypjen që suksesi do jetë i garantuar. Thjesht duhet të kujdesim, Shqipëria është një vend që ka turist pa fund, më kupton? Kam përshtypjen që këtu nuk çalon puna në asgjë. Të ke kujtishesësh, ke njerëz që po hyjnë dhe po dalin në çdo qytet. Thjesht duhet gjetë kanalet e duhura që shkojnë tek ata njerëz, se jo të gjithë këta. E ke prekur Sajmirin aty ku? Mirë, vajza, shumë faleminderit që ishit me ne sot. Suksese me shkollën dhe gjithçka që keni, edhe ty Sajmir gjithashtu me projektet që ke me Joslin. Do shkojmë në një hapësirë publicitare, mos u largoni në pjesën e tretë. Kemi Merin, do të vi me parashikimin e javës.